Shikues Talpo Televizion ju përshëndes, juftoj të ndiqni edicionin informativ. Pas disa javësh me shifrat larta të infektuarve me COVID-19 në Gjirokastër, sipas shërbimit epidemiologjik, raportohet se situata është normalizuar, megjithatë vigjilenca duhet të ruhet. Situata e COVID-19 paraqitet me normalizuar në Gjirokastër, sipas shefit të shërbimit epidemiologjik, Ares Brahimi. Pas disa javësh me shifrat larta, tashmë numri është reduktuar, por sërish vigjilenca duhet të ruhet. Situata në rrethin e Gjirokastrës, deri në këtë moment që po flasim, mund të themi që paraqitet pak e stabilizuar. Nuk kemi shtim të lumtur të rastave, po do vrenë një re këto ditë të fundit, u shtua numri personave të cilët janë COVID pozitiv, kryesisht janë në grup moshat e re. Në këto moment që po flasim, numri është 93 persona aktiv pozitiv. Një tërmet tre ballë është regjistruar mbrëmjen e djeshme në jug të vendit, ku lëkundjet kanë qenë të forta. Një tërmet me magnitud 3 të shkallës Richter ka goditur jugun e vendit mbrëmjen e djeshme rreth orës 20:00, ku mësohet se lëkundjet sismike janë regjistruar në Gjirokastër, Saran, Delvin, por edhe në disa fshatra në afërsi të Janinës. Tërmeti ishte me thellësi 2 km me epiqendër pranë Gjirokastrës. Lëkundjet e tërmetit janë ndier edhe në Gjirokastër, duke krijuar panik tek qytetarët, të cilët u pyetur thonë se në rast të emergjence apo fatkeqësie natyrore, vendi ynë është i papërgatitur. Tërmeti i tre ballë i mbrëmjes së djeshme është ndier në Gjirokastër, duke krijuar edhe panik tek qytetarët, të cilët u pyetur thonë se në rast të emergjence apo fatkeqësie, vendi ynë nuk është i përgatitur. Se jemi në lagje të sipër. Andaj poshtë është ndier. Ne kemi anë lart, nuk ma merr mend të kemi marrë mas. Sa ashtu kanë arritur të gjitha punët. Na lën në brapa vineve. Kemi në lagjet e sipër ne. Pas ankesave të shumta lidhur me situatën e dritave në zonat rurale, Alpo Televizion ju drejtua prefekturës së Gjirokastrës pasi situata më problematike është në zonat e lungjërisë, por edhe në Cepo, ku banorët rrinë me orë të tëra pa energji elektrike, ndërsa dimri po ofron. Pas ankesave të shumta lidhur me situatën e dritave në zonat rurale, Alpo Televizion ju drejtua prefektit të Gjirokastrës zotit Odis Sekote, i cili është shprehur se në bashkëpunim me OSHEN janë blerë tashmë transformator të rinj për sezonin e dimrit. Kemi nisur qysh tani punën me OSHEN, pasi një pjesë e madhe e zonave në qarkun e Gjirokastrës për shkak të mungesës në vite të investimeve në sistemin e shpërndarjes së energjisë elektrike, shfaqin problematika, janë ngritur grupet e emergjencës dhe të avarisë në OSHE dhe po punohet për të stabilizuar situatën, për të zgjidhur të gjitha problemet që kanë në këto rrjete të shpërndarjes së energjisë elektrike. Kemi marë masa me transformator rezerv, me të gjitha mjetet e tjera që do të duhen të përdoren gjatë situatave e emergjence. Njëkohësisht me shtabet e emergjencës civile të 7 bashkive, kemi planifikuar masa për evakuimet 1 dhe 2, nëse do të kemi situata problemore. Para disa ditësh në zhvilluam edhe mbledhjen e shtabit e emergjencës këtu në prefekturën e qarkut Gjirokastër, me pjesëmarrjen edhe të ministres mjedisit dhe turizmit, zonjës Mirela Kumbaro. Në këtë mbledhje u përcaktuan detyra konkrete për gjithë drejtuesit e këtyre shtabeve, sigurisht për problematikat që lidhen me ministritë e linjës, duke filluar nga Ministria e Energjetikës, për ato që thash për problematikat e OSHE-s. Kjo përgatitje bëhet me qëllimin e vetëm që gjatë stinës vjesh dimër dhe kam parasysh në ndorë dhjetorja në arë shkurt mars, që janë muaj dhe më problematik përsa ju takon në reshjeve të shiu, të reshjeve të dëborës, blokimit të rrugës, ngricave, përmbytjeve të ndryshme. Ne të jemi sa më të përgatitur që së parit mos kemi probleme të tilla dhe së dytin në qofë se ato shfaqen, forca reaguese, forca e ndërhyrjes të jetë e menjëhershme, të jetë efikase për të mos pasur as dëme, as blokim e rrugëve nacionale, as blokim të ekonomisë e kështu me radhë. Më problematike situata është në zonat e lungjërisë, por edhe në Cepo, ku banorët rrinë me orë të tëra pa energji elektrike.
Një aksident ka ndodhur brëmjen e djeshme në Sarand, ku si pasoj ka mbetur i plagosur rënd një 29 vjeçar. Një aksident ndodhi brëmjen e djeshme në qeve 6 në Sarand, ku një automjet me shpejtësi ka përplasur një person, i cili po vendoste disa sende në bagazhin e mjetit të tij të parkuar. Ngjarja ndodhi rreth orës 21:30 minuta. I plagosur është transportuar më njëherë në urgjencën e spitalit në Sarand, ku shtetasi me inicialet AK ishte në gjendje tepër të rëndë, ku dyshuesi i ka humbur edhe gjymtyrët. I plagosur kishte parkuar makinën e tij dhe teksa fuste në bagazh disa kova me bojë, është përplasur me shumë forcë nga një tjetër automjet, i cili vinte me shpejtësi. Në këtë automjet, drejtues ishte shtetasi me inicialet LM nga Ksamili. Në njoftimin e policisë së Sarandës, thuhet se policia ka arrestuar shoferin i cili shkaktoi këtë aksident të rënd, ku uniformat blu bën me dije se është prangosur shtetasi me inicialet LM, 43 vjeç, banues në Ksamil. Ky fundit, brëmjen e djeshme duke drejtuar në gjendje të dehur, ka aksidentuar qytetarin me inicialet AK, i cili është transportuar në spitalin e traumës në Tiranë për mjekim më të specializuar. Zgjedhjet e 25 prillit, sipas raportit të KE-s, kanë patur disa problematika të tilla si përdorimi funksioneve publike për fushat zgjedhore, blerja e votës dhe patronazhistët. Zgjedhjet e 25 prillit janë konsideruar në progres raportin e Komisionit Europian si të mirë organizuara, por nuk ka munguar dhe problematikat e konstatuara. Sipas raportit të KE-s, shqetësim vazhdon të mbetet përdorimi funksioneve publike për fushat zgjedhore, blerje e votës dhe patronazhistët. Zgjedhjet e përgjithshme u mbajtën më 25 prill 2021 pas marrëveshjes ndërpartiake të 5 qershorit 2020. Që çoi në një reform të gjerë zgjedhore. Identifikimi elektronik i votuesve u zbatua në 97% të vendvotimeve, ndërsa votimi elektronik dhe numërimi elektronik u pilotua me sukses në 32 qendra votimi në Tiranë. Vlerësimi përfundimtar ose BODIR zbuloi se zgjedhjet në përgjithësi ishin të organizuara mirë. Administrata e zgjedhore fitoi besimin e shumicës së aktorëve. Shqetësimet mbeten të lidhura me keq përdorimin e burimeve dhe funksioneve publike, me pretendimet për blerjen e votës dhe rrjedhjen e të dhënave personale të ndjeshme që mbulojnë preferencat politike të qytetarëve. Këto janë duke u hetuar, thuhet në raportin e Këshillit Evropian. Njihemi me zhvillimet më të fundit nga rajoni dhe bota. Autoritetet portugeze kanë thënë se kanë kapur një ngarkesë prej 5.2 ton kokainë të fshehur në një anije me vela me regjistrim spanjoll. Sipas autoriteteve, u arrestuan dy shtetas spanjoll dhe një tjetër nga Peruja. Shefi i policisë gjyqësore Luis Neves duke treguar 183 pako të drogës në një bazë detare jashtë Lisbonës, tha se ishte transporti më i madh i lëndëve narkotike në Portugali në këto 15 vite. Kjo është një goditje e rëndë për ata që duan të përmbytin Evropën me kokainë, ka thënë ai ndaj gazetarëve. Tre personat e arrestuar dyshohet se i përkasin një grupi të strukturuar kriminal që kontrabandon sësi të mëdha të kokainës nga Amerika Latine në Europë. Njëri është një trafikant i njohur tashmë për autoritetet pasi ka precedente më parshëm penal në këtë fushë, ka thënë kështu autoritetet spanjolle në një deklaratë për mediat. Ekonomia e Kinës u rrit më pak se 5% në tremujorin e tretë pasi arriti mbi 18% dhe gati 8% në dy tremujorët e kaluar të 2021-shit. Vendi ende nuk po gjen pajtim me SBA-n për çështje tregtare, por pandemia dhe problemet në tregun e brendshëm po rëndojnë situatën në shtetin aziatik. Ndërprerjet e energjisë, problemet me kërkesë-ofertën, raste sporadike me COVID-19 dhe pasigurinë brenda dhe jashtë shtetit e gatelsuan ekonomikë kineze në tremujorin e tretë të këtij viti. Të hënën, Byroja Kombëtare e Statistikave njoftoi se prodhimi brendshëm bruto i Kinës u rrit me 4.9% mes korrikut dhe shtatorit, rezultat ky më i dobët për vitin 2021. Sipas tremujorëve, GDP-ja në të parin u rrit me 18.3% nga viti në vit dhe mesatarisht 5% në harkun 2 vjeçar. Në tremujorin e dytë, rritja vjetore ishte 7.9% apo 5.5% në terma 2 vjeçar. Një nga krizat që po kalon Kina lidhet me borxhet në sektorin e pasurive të paluajshme, ku firma e ndërtimeve Evergrande ka akumuluar mbi 300 miliard dollar huaj ndaj bankave, furnitorëve dhe investitorëve të huaj.
Akullaja dhe fanshmet e Afrikës do të zhduken në 2 dekadat e ardhshme. 118 milion njerëz të varfër përballë me thatësira për mbytje ose nxehtësi ekstreme dhe ndryshimi klimës mund të zvogëlojë produktin e brendshëm bruto në kontinentin afrikan me 3% deri në mesin e shekullit, ka parlamentuar Agjencia për Klimën e OKB-s. Raporti i fundit mbi klimën e Afrikës i përpiluar nga Organizata Botërore Meteorologjike në bashkëpunim me Bashkimin Afrikan paraqet një pamje të zymtë të aftësisë së kontinentit afrikan për të përshtatur me fatkeqësitë natyrore në rritje. Sipas të dhënave, 2020 ishte viti i tretë më i ngrohtë i regjistruar në Afrikë. Temperatura atje është të rritur me një ritëm më të ngadalë sesa në zonat e larta gjeografike, por efektet e këtij fenomeni mbeten katastrofike. Skuria e shpejtë e akullajeve të fundit të mbetura në Afrikën Lindore, të tilla të cilat priten të shkrihen plotësisht në të ardhmen e afërt, sinjalizojnë kërcënimin e ndryshimit të pakthyeshëm për sistemin e tokës, ka thënë kështu sekretari i përgjithshëm i Petrotales. Raporti parashikon që aktualisht të tre akullaja tropikale afrikane, Kilimanjaro në Tanzani, Mali Kenya në Kenya dhe Mali Rwenzori në Uganda do të zhduken deri në vitin 2040. Shikues të Alpo Televizion, kemi bëritur në fund të këtij edicioni informativ. Unë ju falenderoj për kohën dhe vëmendjen tuaj. Bashkë, mirupafshim.